Atëherë sot jemi në ditën e parë të festivalit 8 të këngëve korale organizuar midis shkollave nënvjeçare të Bashkisë Durrës. Ky festival për të 8-ën vit rallëzi tashmë është bërë traditë për të gjithë shkollat. Është një festival ku të gjithë fëmijët njihen me repertorin e larmishëm të këngëve patriotike, të cilat vijnë në formë të ndryshme nga të gjithë të drejtuar nga mësuesit e edukimit muzikor të çdo shkolle. Për këtë vit marrin pjesë 17 shkolla publike dhe jo publike, shkolla nëntëvjeçare të Bashkisë Durrës, secila shkollë është e përbërë me 30 fëmijë në çdo kohë. Pretendohet që në finalet të këtij konkursi, të këtij festivali, i cili do të jetë në datën 14 nëntor, që përkon edhe me ditën e mirëseximit të qytetit të Durrësit, ky festival të zhvillohet në ambient të hapur në sheshin Liria para bashkisë së qytetit për të marrë një jehon akoma dhe më të gjerë dhe për t'i dhënë një kuptim akoma më të bukur festave të nëntorit, festave kuqezimit.